Lorena, po. Mashallah, mashallah, sa mirë ka bërë të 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 një prank, po, më hipin në një ide, qa më të bërë në një gjë do izë. Pëse të rinë bëgjohë në numër, po? Sëpse do të feja ta që më ke bërë për propozim. A, që isha të herë? Atër, po. Ke fillu dhe disi unë, ma një natë, dhe natë e djetër. Unë s'maj, po majnë ata. Që dhe të latë së djeni? Një po. Kri ishte maj papa, mi follow mu, fët. A, kjo zemë. Unë video në kjo është në vjëm, dojta. Me kam alo, pra ne, maj di që rezerë. O, kujde se herë jashtë sënë zemile. Sënë zemile i vjenë veç për dy duhe më shumë. Në dy duhe më shumë, si me thanë. Dy duhe dhe me thanë, haj, haj. O, Luiz, kja është pyetja i milion që të shirë. O, Luiz, a është kjo e 7 zonë? Jo, nuk jam. Pret, publiku ka vendosur. Tëndën. Tëndën. Që është e vedena, këtu nuk kena testë e 7 zanijet. Kjo është kubi i pa. Kjo e nuk ka shfaq shaja. Tip të vjallë të ishe kështë gjane. Nuk ka, që që së di. Nuk jam, jam. Kja ishte më bërë. Luiz, mi nisë 5.000 euro që shkoj me pushime. Kjo është kërkes, kjo është kërkes. Frederik e kishtë të kjo. O, Frederik! O, Frederik i pytje. Apo vjen me Nina Antalja, kur t'i kim... Se me që i kim atë pargume, se unë t'i kam pargume, se më shkito se... Se më është ta nga bjerë më alive dhe t'i dhe mu. Zog. O zog më është. Zog më është, po më vijë më është. Nishe. Kaj zëti më. Bravo, që e halën pishim. Po pëse gjithë të që? Dijon. Qa është kjo për zote? Se mora të jetë azjetikë. Valenciaga dhe tuja. Po shpirtë mora të jetë azjetikë. Po mos halaj brese në shpifë o shokë. Po mjo, unë nuk e di se vohet pej bekë. Pra të zë. Po jo, më bërë në zë. Mora të jetë azjetikë. Aha. Tek se është? Një tri hendit magarona, si në dikë. Në gullamin e një, nuk e shëtë dhe. Nuk e prahu. Po ardhë në Francë, po ardhë në Francë të tonë. O, Sandi, o, shpirë, o, zemë. E, ko ardhë, Sandi. Ti info për kamën, në lash, pra. A shumë e bërë, për zotën. A shumë e bërë. Dhe shtë amin më lejnë ati që i ko mra ba, më da fësë i këtë sa të muftofë, veç i këtë, veç i këtë. Më për nga lëllë. Po e që është kjo, se më të tojë shumë vetë, ishte e vlogë, e? Vlogë apo vlogë? Vlogë. Vlogë.